Lefter Koka u shfaq me një tjetër pamje në gjykat. Her pas here nuk i mungoi buzëqeshja. Ndërsa ish-sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, vartësi i tij Alqi Bllako ishte i përqendruar tek leximi i konkluzioneve të mbrojtjes, teksa priste ardhjen e trupit gjykues në sallë. Në seancën ku mbrojtja lexoi konkluzionet, u lejuan për herë të parë kamerat e mediave. Ish-ministri para trupit gjykues tha se procesi ndaj tij është i manipuluar dhe e vërteta dhe pafajësia e tij do të triumfojë. Unë si minister, sekretari përgjithshëm dhe komisioni kemi zbatuar me përpikmëri ligjin. Bëm punën më të mirë dhe shërbyem me devotshmëri. Është kohë e vështirë që kërkon burra e burrni. Unë si kam borxh askujt ta paguaj me lirinë time. Akuza e prokurorisë është idiote. Po kthehemi 45 vite para në proceset e stisura të sistemit komunist. Ky proces është i manipuluar funde krye. Besoj se e vërteta do të triumfojë. Nuk ekziston asnjë kontakt ose njohje me pronarët e inceneratorëve. Ato nuk i solla unë, por erdhen si propozim nga bota e biznesit. Prokurori devijoi hetimet dhe fraksionoi dosjen për të mos zbuluar të vërtetën. Kur nuk i kam futur dorën në xhep dikujt. Kjo është një situatë nga ish-presidenti me fallxhoren e tij, i cili duke ndenjur me haneve, thoshte do ta fus në burg. Spak ka kërkuar 10 vite burg për kokën që me aplikim të gjykimit të shkurtuar do të dënohet me 6.8 vite burg nëse shpallet fajtor, ndërsa për Alqi Bllakon ka kërkuar 4 vite burg. Me ulje të dënimit, ai do të vuaj 2 vite e 8 muaj heqje lirie.